Akademia e Shkencave e Shqipërisë ka mbajtur këtë të premte mbledhjen e asamblesë. Kryetari i Akademisë së Shkencave, akademik Skënder Gjinushi, përshëndeti pjesëmarrësit akademik, antar të komisioneve të përhershme, miqet e ftuar dhe e nisi fjalën e tij me një humazh përndarjen nga jeta të dy antarëve të vyer të asamblesë, Petraq Petron dhe Artan Boriçin, gjatë këtij viti të vështirë të pandemisë COVID-19. Gjithashtu, akademik Gjinushi ja dedikoi humazhin kujtimi dhe veprës akademikëve të ndarë më herët nga jeta, Alfred Uçi, Arben Puto, Afërdita Veveçka, Dritëra Golli, Farudin Hoxha, Gudar Beqiri, Jorgo Bulo, Kristof Rashri, Kolet Stopalli, Kristaq Prifti, Salvator Pushati, Shaban Demiraj e Ylli Popa. Mëtej, kryetari i Akademisë së Shkencave paraqiti një relacion mbi veprimtarinë e institucionit gjatë periudhës janar-qershor 2021. Gjatë kësaj periudhe kryesia seksionet, komisionet dhe njësit janë angazhuar për realizimin e programit të miratuar në kjo asamble dhe për hedhjen e bazave të fazës 2 të reformës që lidhet me përcaktimin e raporteve që vendosen midis Akademisë së Shkencave dhe qendrave kërkimore në vend që mendohet ta hapet. Faza e dytë është e lidhur me zgjerimin e forcimit të njësive të rreth kërkim studimi. Për pasoj aktivitetit tyre përbënde një në detyrat kryesore të kësaj periude. Në këtë drejtim ka disa arritje, projektet e mëdha të albanologjisë përbëjnë pa dyshim edhe angazhim kryesor të tonin për këtë vit. Në fazën e dytë të mbledhjes asamblesë, u bë ndarje e diplomave të njësuara për antarët e asamblesë që kaluan në statusin akademik emeritus, Anesti Kondili, Apollon Baçe, Dimitër Haxhimiali, Etem Lika, Fatos Kongoli, Florian Vila, Gjovalin Shkurtaj, Mark Tirta, Recep Mejdani, Jan Ivangeli. Më pas, kryetari Akademisë së Shkencave, akademik Skënder Gjinushi, bëri paraqitjen e kandidatëve të regjistruar për konkurim për akademik i asociuar dhe u kaluan në votimin e kandidaturave, nga të cilat fituan Besnik Baraj, akademik i asociuar në shkencat e kimisë, Fatbar Salaku, akademik i asociuar në shkencat buqësore, Gëzim Hoxha, akademik i asociuar në fushën e arkeologjisë, Kozeta Sevrani, akademik i asociuar në informatik, Rapo Urmani, akademik i asociuar në geofizik, Stefan Çapaliku, akademik i asociuar në fushën e studimeve letrare.